Zonja dhe zotrin, mirë mëngjes, po ju njohim me shtypin e ditës për sot. Startojmë gazetën Panorama, e cila çelet me kryetitullin. Për kompensimin, vendimet, qeveria ndan 18 milion euro për pronarët. Nga janari 2016, qeveria ka marrë vendime për kompensimin e pronarëve me vlerë 18.2 milion euro. Dosjet e përfituesve në faqen 9. Në dhomën e errët të komunizmit, si ruhen veshjet e Enver Hoxhës me kostumet e artistëve. Zbulohet dhoma në Alba Film, ku ruhen sendet personale dhe dhuratat e ish diktatorit në faqet 18 dhe 19. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim, duhet transparencë. Ministri kujton qeverin me Partinë Demokratike. Kanabisin dan aleatët, përplasen Meta dhe Tahiri në faqet 2 dhe 3. Komunikimi javës. Rama dje në Facebook. Rama bën analisti në Facebook. Pse humbi Partia Demokratike dhe fitoj Partia Socialiste në Dibër në faqen 5. Intervista. Bregu. Dibra një alarm i përsëritur për ndryshim në faqen 4. Dosja akuzës. Vdekja e shtatzënës, prokuroria, ku gabuan mjekët, në faqet 6 dhe 7. Akuza e familjes, undalua për vjedhje ullinsh, vdes nga infarkti në polici, në faqen 10. Opinion, Dibra si kërcinim i putinizmit nga Fatos Lubonja, në faqen 17. Tjetër opinion nga Alberti Gjoka, vdekjet si dëshmi e dështimit të reformave në faqen 16. Kemi përfunduar me gazetën Panorama për të vazhduar me gazetën Shekulli. Falin taksat e papaguara të makinave. Amnistia. Ministria e Financave dërgon draftin për miratim në mbledhjen e qeverisë. Nga miratimi i ligjit të ri do të përfitojnë falje të plot qytetarët që do të çregjistrojnë makinat. U falen detyrimet tatimore për periudhat përpara dhjetorit 2011. Afati i aplikimit do të jetë deri më 31 mars të 2017-s. Në faqen 14. Aleatët. Përplasja e parë PS-LSI për kanabisin. Meta kritikon Tahirin. Krye parlamentari kërkon më shumë transparencë dhe joshmangje nga politika dhe ndërkombëtarët për luftën ndaj lëndëve narkotike. Në faqet 4 dhe 5. Avioni rrëzuar. Prokuroria i blokon pilotit italian statusin e dëshmitarit në faqet 12 dhe 13. Rrëfimi i fermerit. Pesticidet e skaduara më dëmtuan 80% të breshtave. Halit Kuqi, nga fshati Katundi i Ri Suktit, tregon për dëmet që i shkaktoi sëmundja e vrugut në fermën që ka investuar prej 2 dekadash. Vdekjet në spitale. Pas gruas shtatzën, në QSUT, humbjetën 54-vjeçari. Mbrëm ka humbur jetën Fadil Hoxha, i cili mbahej në mbikëqyrjen e policisë. Familjarët akuzojnë policinë se nuk i dhanë ilaçet për kurimin e zemrës në faqen 10 dhe 11.
Nerita Liçaj, teatri ka probleme. Kumbaro të mbaj premtimin për ligjin në faqet 20 dhe 21. Legalizimet. Lista 520 familjeve që marrin leje të shtëpive për qarkun e Durrësit në faqen 18. Opinion nga Evis Kushi. Importi i mbetjeve duhet të ndalet sa më parë. Janë në rrezik për jetën në faqen 9. Kemi përfunduar me gazetën Shekulli. Eci me gazetën Shqiptare. Lotaria Amerikane. Udhëzime edhe për problemet me bashkimin familjar kur rinisi procesi. Gabimet në formular, si t'i ndreqni. Konsulata. Të përzgjedhurit duhet t'i dërgojnë dokumentet në sekcionin konsullor mbi 2 javë përpara datës së takimit. Nuk merremi me raste personale. Ja ku duhet të drejtoheni për zgjidhje në faqen 11. Mjekësia ligjore. Sinamati. Fëmija Jaida Çajkës ishte 4.8 kg. Vdekja e dyfisht në maternitet. Mjekët. Faj sistemit. Rojet specializant nuk ka mjete në faqet 6 dhe 7. Familjarët. Policët nuk i dhanë ilaçet. E ndaluan se vodhi ullinj, vdes pas 24 orës lushnjari në faqen 8. Kreu i kuvendit. Kandidimi për president. Meta. Asnjë koment për garat të pashpallura në faqen 2. Pistat e reja. Avionin e ishëm, prokuroria, mund të ketë qenë nga ngarkuar me drogë në faqen 5. Mojkom Zeqo. Entogeneza ilirosh shqiptare në vështrimin e Gimperas në faqet 16 deri faqet 17. Kush nuk merr pikët ikën nga vendi i punës. Mjekët pa kredite. Dokumentet dhe datat e provimit të certifikimit në faqen 9. Kristaq Sini. Kalendari ushqimor e dieta. Pedagogu i bioteknologjisë. Kimikatet në ushqime dhe kanceri. Si mund të mbrohemi? Në faqet 12 dhe 13. Opinioni ditës nga mentor Kikia. Kanabizimi si rrezik real kombëtar në faqen 18. Tjetër opinioni ditës. Idet e rrezikshme rajonale të Beogradit në faqen 19. Kemi përfunduar me gazetën shqiptare për të vazhduar me gazetën Telegraf. Eskavatorët e rilindjes groposin 600 milion. Prokuroria të nis hetimet për KPP lidhur me tenderin 7 miliard lek për blerje eskavatorësh, të cilin e fitoi firma kroate. Por kompanitë lidhura me qeverinë anuluan dyherë, duke ia dhënë vendit të dytë me 600 milion lek më shumë në faqet 8 dhe 9. Avioni i drogës është rrëzuar në 5 të mëngjesit. Paralajmërimi i Telegraf që në janar 2016 për nxjerrjen jashtë përdorimit nga Ministria e Mbrojtjes së Radarëve në Kodër Durrës, Rodon, pikat bregdetare si dhe largimi kompanisë amerikane kishte si qëllim ulje ngritjen
e avionëve të drogës. Krye parlamentari Ilir Meta. Lëvizja socialiste për integrim dhe strukturat e saj. Faktor stabiliteti dhe mbështetëse të reformave të mëdha. Nuk komentoj garat e pashpalura për zgjedhjen e presidentit vitin e ardhshëm në faqen 3. Profesionit që duhe në Gjermani. Mekanik, hidraulik, shofer, gëmist, infermier, elektricist, kujdestarit të tjerë, janë ndër 28 profesionet që kanë të garantuar punësim. Aplikimi dhe vizat afatgjata në faqen 13. Speciale. Bashkohen tre partitë shqiptare në Malin e Zi. Fethullah Gülen. Nuk kam asnjë keqardhje. Ergysa Lushi. Vlora dhe vrasja e Avnir Rustemit në faqet 14, 18 dhe 20. Mashtrimi me ushqimet. Prokuroria të hetoi 1750 akt kontrole false të AKU në importin, prodhimin dhe tregun ushqimor në faqen 6. Tritan Kalo dhe Petrit Vargu, shëndetësia, kurbani 26 viteve tranzicion. Në urgjencat e spitaleve po shërbejnë kursantët në faqen 2. Kino regjizori Mark Topalaj, qeveritë shqiptare, pjella të fundamentalizmit, antishqiptarizmit dhe lakmis për para e pushtet në faqen 12. Suplementi pena shqiptare. Gëzim Zilja, Qero Mezani dhe Kënga Qame, poezi nga Drin Mehmeti, Zef Serembe, Flamur Luta. Kritik nga Pali Shtëmbari, Gjon Neçaj, Agim Gjoleka, Ismet Balaj, Maksim Çolaku. Botime nga Ramazan Çeka, Vitore Stefa, Vili Minarolli, Iliriana Sulkuqi, Eva Gavani. Poezi dhe tregime nga Sokrat Kotherja, Milaim Kadriu, Vedin Kokurti, Erilda Gjumbari në faqet 23-30. Opinion dhe koment, Muzeu i një historie të dhimshme, nga Frank Shkreli në faqen 11. Çfar duhet të ndryshoj Partia Demokratike, nga Reshat Kripa në faqen 10. Do të vazhdojmë me shkrimet e gazetës Dita. 1960, e vërteta e Bukureshtit. Shënimet e përkthyesit të Enver Hoxhës mbi bledhjen e Bukureshtit. A u tregua vërtet Trim Hysni Kapo për ball Hëdrushovit. Debatet mes kinezëve dhe sovjetikëve. Ndërhyrjet e Enverit nga largë. Mashtrimi prej sukthi i Thanas Nanos me materialin kinez në faqet 2 dhe 3. Izet Haxhia, si na helmoj fari baliu me pilaf në selin e RTSH. Ish Truproja, 14/7/98, pas paktit të doktorit për tërheqje. Militantët, çuditërisht i zuri diarreja.
Amnistia e makinave, për cilat vite do falen taksat e papaguara? Çfarë parashikon ligji i ri për amnistin fiskale e përgatitur nga Ministria e Financave? Replika. Ku ndahem me Bedri Islamin dhe çfarë i them atij? A e di Berisha që deputetët e vet e duan prapë në krye, në faqen 7? Vargje, për Benisin Digital, që qanë halet me Gjasulin, me Gjasaliu në faqen 6. Poliklinika e re, aparaturat e vjetra dhe pensionistët në faqen 6. Do të vazhdojmë me shkrimet e gazetës Mapo. Vdesin dy të arrestuar, familjarët akuza policisë, nuk lejuan futjen e ilaçeve. Viktima e parë, Fadil Hoxha, 54 vjeç, ndroi jetë në QSOT, pakor pasi e kishin shoqëruar në komisariatin e policisë së Lushnjës për dëmtimin e 5 rrënjëve ullinj të fqinjit. Familjarët akuza policisë nuk na lejuan të fusnim ilaçet në qeli, vuante nga zemra dhe tensioni. Po dje, një tjetër person humb jetën, 60 vjeçari nga Saranda, Adem Alushi, i dënuar me 4.8 vite burgim, ka vdekur si pasoj e problemeve kardiake në faqen 4. Komunikimi javor i kryeministrit Rama. Tri arsyet e fitores në Tibër. Si jemi të pakritikueshëm, por jemi koalicion reformist. Komunikimin e javës, rubrikën më të re përmes të cilës kryeministri i vendit do komunikojë çdo të diel në orën 17 me qytetarët, Edi Rama e ka nisur me zgjedhjet në Tibër në faqen 6. Opinion. Rena si disiplin dimse e histografis nga Ardian Muhaj në faqen 10. Editorial nga Fitim Zekthi. A është Partia Demokratike në kriz? Ping pong në koalicion. Meta thumbon për kanabisin. Tahiri i kujton qeverinë e vitit 2013 në faqen 3. Suplement Mapo Universitet, shenjat e 10 viteve UET, një album, një libër, një dokumentar, një këngë në faqet 13 deri në faqen 17. Albanian Stories, si u njohën unë dy doktorët, Helidonin dhe Dritanin nga Rudina Gjunga, në faqen 2. Do të vazhdoj me gazetën Standard, flet kreu i kuvendit, Meta. E ardhmja e vendit është bujësia, jo kanabisi. Politika e partnerët, trajtuam çështjen në faqen 2. Reagimi i Tahirit, kanabisi ishte një fenomen i kudo ndodhur deri në 2013. Kemi rezultate që as përfytyroheshin. Zëra të brenda Partisë Socialiste për president, Meta, s'kam koment për gara të pashpallura, e vetëm e garë ajo e kryetarit të LSI. Ekzekutivi Rama, analiza, tre vite qeverisje dhe ende pa bilancë autokton në faqen 3. Replikat, Rama, fitorja, mesazh për reformat, Paloka, Dibra ishte overdoza e kryeministrit në faqen 3.
Vdiq nëna dhe foshnja. Dëshmia e mjekëve për para prokurorve. Dyshuam se po vuante nga zemra në faqen 6. Situata me armon, ku shpotalet me asetin më të çmuar të këtij vendi në faqen 8. Flet profesori, Faruk Kaba, pse është harruar investimi për shkencën në faqen 9. Shtimi rasteve, psikologjia plaku, abuzimi seksual me fëmijët lë efektet të rënda psikologjike në faqen 11. Filmi shqiptar Krom, i Bujar Alimanit, në Oscar për Shqiprin në faqen 18. Vdes në QSOT 54 vjeçari, familjarët, policia nuk na lejoj që t'i jepni milachet, undalua për vjedhje ulliri në faqen 7. Mistere, karma, të fshehtat e jetëve të kaluara sipas shenjave. Procesi i krimit të njerëzit mbi shpirtra jashtëtoksor, suplement. Trafiku i drogës. Zbardhen detaje të reja për avionin e rënë në ishëm. Dyshohet se u ngarkua me drogë në faqen 5. Kemi përfunduar me gazetën Standard për të vazhduar me informacionet sportive. Jemi te gazeta Sporti Express. Shfryrje për para derbit. Trajneri të Kuqëve, Sormani. Mazerkaj nuk po lihet më njan. Jemi një ekip. Ska trysni për derbin. Partizani fiton 2-0 në Durrës me golat e Ekubanit dhe Atandës. Sulmuesit çlirohet për para Tiranës në faqen 4. Suksesi Kuqe Blu. E treta e vërteta. Vllaznia ja del të thyej flamurtarin. Kryebashkiake Voltana Ademi ka qenë fat për skuadrën që regjistron 3 pikshin e parë pas 2 barazimeve me Kuksin dhe Partizanin. Strategjia e Cungut rezulton ajo e duhura. Tafili dhe Hebaj shënojnë golat e parë në faqen 8. Tirana, tifozët entuziast, ndaj Kuksit u kthyem në identitet. Shpirti i garës dhe dëshira për të qenë superior ndaj kundërshtarit kënaq tifozët bardhë blu. Kjo është skuadra që duam. Luani kështu edhe në derbi në faqen 6. Kuksi, Gjoka është në hall, ka telashe në mbrojtje në faqen 7. Legionarët, Lenjani degdiset me rezervat, gati largimi nga Rennes në faqen 9. Rëfimi numrit 1 të Korçarëve, Takaj, ka një sulm politik ndaj Skënderbeut, do padis Shpifsit. Presidenti i klubit kampion realizon në një rëfim të veçantë, edhe këtë sezon të luajnë për vendin e dytë, sepse i pari është i prenotuar. Tirana meriton të parat e Europës në faqen 7. Intervista. Lumturi Hoxha, historia paharruar e basketbolit të femrave të Tiranës. Karriera ime nuk ka qenë kalimtare. Mbaj titullin e mjeshtres së sportit dhe i kam dhuruar basketbolit vitet më të bukura të rinisime në faqen 14. Sport Express nga bota, Spanjë, Reali mbretëror, Ramos barazohet në faqen 17. Angli, dështimi i tretë, Mourinho hum kundër Mazarit në faqen 18. Gjermani, rinis epidemiat e Bayerni, Costa përfundon out në faqen 19.
Serie A, derbi italis mbyllet 2-1 për Zikaltrit. Icardi Perisic, Interi ja pason krizën Juventus. Pas barazimit në Champions, Bardhezint hedhin një tjetër hap fals, këtë herë në kampionat duke u mundur në San Siro, pasi kishin kaluar në avantaj. Blackout për 10 minuta në faqen 14. Kemi përfunduar me Sport Express për të vazhduar me Panorama Sport. Partizani zgjohet në Durrës, Vllaznia leksion flamurtarit. Të kuq të mundin 2-0 të Utën. E Kuban zhbllokohet para derbit, tani nuk ndale më. Triumfojnë talentët Shkodran, Cungu, bëm ndeshjen perfekte. Takaj, sulm politik, japë se nuk na heqin dot titullin. Demi, UEFA na dha premion e kampionit FSHF të vendos. Polemikat në televizion, presidenti Skënderbeut, Bode nuk ka faj. Dinamon nuk e rëzuam ne nga kategoria. Ekipi im është i pastër, UEFA na penalizoi pa prova. Partizani mori padrejtësisht edhe paratë që i takonin Tiranës në Ligën e Europës. Presidenti i Partizanit, Takaj është jurist, po të doj le të ndalë mbi kasin. Dënimi Skënderbeut është një njollë e madhe për futbollin shqiptar. Tiranën e doj gjithë federata për Europën. Titulli nuk diskutohet që në takon neve. Së shpejti, FSHF do të marrë vendim në faqe 2 deri në faqen 7. Tirana, kur adrenalina vjen nga Afrika. Marville dhe Moise, dy kongolezët që shtuan besimin te Bardhe Blut në faqen 8. Legionarët, absurditet në Poloni, shkargohet Hasi në faqen 17. Itali, Inter Magjik, gjunjëzohet Juvja në faqet 14 e 16. Analiza, gaboj Allegri, ja se si De Burm poshti kampionët në faqen 16. Spanjë, Real rekordesh, James Rodriguez deron Zidanin në faqen 19. Bayern Munich, Ribery, jam i vjetër për birra, këtë vit triumfojmë në faqen 20. Box, Seferi kundër Krasniqit, unë se tratoj flamurin në faqen 12. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar edhe me shtypin e ditës për sot. Ju falenderojmë shumë të gjithve ju që na ndoqët, bashkë miropafshim.